Ka dështuar mbajtja e debatit të supremtës në kuvendin e Kosovës kërkuar nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në opozitë, ku do të diskutojë një projekt rezolut për 3 vite qeverisje të qeverisë Kurti. Shkak në seancë të pranishëm ishin vetëm 40 deputet, përfshi kryeministrin Kurti, ndërkohë që për mbajtjen e një seance duhet të jenë të pranishëm 61 deputet. Në sallë mungonte edhe vetkreu i AK-s Ramush Haradina, i cili sot ndodhej në Glogjan. Grupi parlamentar i Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës tash e 3 muaj ka vendos në kryesi një kërkesë për një debat për 3 vjet qeveri. Në diskutim edhe me grupet parlamentare edhe në mungesë të deputetëve, një temë kaq e rëndësishme që do të jetë një ballafaçim i vërtet mes opozitës, në mes të neve si grup dhe kryeministrit, nuk do të duhej që të ndodhë pa një dakordim plot dhe pa pjesëmarrje të deputetëve. Andaj në mungesë të deputetëve, në dakordim edhe me grupet parlamentare, po e shtyjmë këtë debat, në kryesi vendosim për datën. Në një projekt rezolut që AAK i ka paraqitur kuvendit, bëhet thirrje për dorëheqje të Kurtit ose shkarkimin e tij përmes mocionit të mosbesimit në mënyrë që t'i hapet rrugë shpërndarjes së kuvendit. Abelard Tahiri, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, një tjetër forcë në opozitë, shprehën mbështetje për projekt rezolutën e AAK-s, ndërkohë që ka theksuar se vetë Kurti është treguar i hapur ndaj kësaj ideje, e cila sipas Tahirit nuk mund të realizohet pa votat e lëvizjes vetëvendosje të Kurtit.